përshëndetje që kuesta nderuar. Siç po vëreni, ky emision po realizohet në terren Kolbasak. Jemi këtu në fshatin Sec bashkë me kameramanin ton Dejan Pozhinovski, me cilin do takojmë mjek familjar për të mësuar dhe për të marrë informacionet më të freskëta se si mjekët familjar në vendet rurale i trajtojnë pacientët me COVID-19, por nga ana tjetër i marrin apo jo edhe pacientët tjerë shërbimet mjekësore aty ku jetojnë, duke marrë parasysh faktin se edhe këtu po punohet me protokole, edhe këtu është nuk është lehtë të mbrihet tek shërbimet mjekësore, por normale për të mësuar këto ne duhet të zhvillojmë bisedën me doktoreshën Sali, mjekë familjare, nga e cila do mësojmë dhe do i marrim këto detaje. Pra qëndroni me provitën, shohim se çfarë do të sjellim nga fshati Sec. Doktoresha Besiana Sali, jeni mjekë familjare këtu në fshatin Sec. Dhe si që po e vërin, do me thëmë, vendosëm që bashkërisht, jo në ordinancë, po ta zhvillojmë bisedën këtu në obor të ordinancës, me këtë pamje këtu dhe me këtë ajrë të pasër. Doktoresh, jemi në një gjendje të jashtëzakonshme, tashmë një vjetë kemi pandeminë në COVID-19, dhe ekipi e erdi këtu në Sec për të marrë ca informacione rreth mënyrës së trajtimit të pacientëve që janë me COVID-19 në vendet rurale, por pse të mos themi edhe për pacientët që janë me smundje kronike, që ka nevojë për shërbime mjekësore, e sipas ligjit çdo pacient i takon shërbimet më afër vendbanimit ose aty ku jeton. Por pandemia gjithçka ka ndryshuar. Ka ndryshuar edhe në këtë kontekst erdhëm këtu për të marrë informacione nga dora e parë, nga një mjeke familjare, se si po e përballeni gjithë këtë gjendje. Në momentin e parë që u shfaq pandemia, pati vështirësitë e veta, sepse pacientët u përballen me një virus që ishte i panjohur, jo vetëm për ato, por edhe për ne si mjek. Megjithatë, me ndihmën e ministrisë, me disa ndryshime që u bën në sistem, u arrit që të menaxhohet disi. Ana pozitive ishte fakti që u ndryshu mënyra e marrjes së terapisë kronike të pacientëve. Ato u paraqitnin në telefon, siç bëjnë tani, dhe ne mund t'ia shkruajmë në sistem dhe automatikisht mbaratorë dalin ato. Pastaj ishte pak e vështirë edhe pjesa e pranimit të idesë se ka një virus të ri, edhe se ky virus është pak më i rrezikshëm se të tjerët. Kishte nga ato persona që kishin mosbesim, edhe me të drejtë, shfaqnin mosbesim se a ekziston, a nuk ekziston virusi, derisa shifrat bën të vetën, edhe duke pasur familjar, duke u shfaqur në farefisni, atëherë edhe fillun të pranojnë pak këtë idejnë e virusit dhe mbajtjes e masave rigoroze dhe maskave dhe gjitha ato. Çfarë duhet bëhet, do me thëmë, për ta menaxhuar këtë gjendje të jashtëzakonshme. Sidoqoftë, për mendimin tim, është arrit pak, në një farë mënyre, në zonat rurale të menaxhohet më mirë, sepse njerëzit njihen ndërmjet njëri tjetrit, lajmi përhapet më shpejt, edhe në momentin që, për shembull, në një familje shfaqet një ismur, arrihet të merret vesh më shpejt dhe njerëzit sa do ku do izolohen disi, për shumë nuk shkojnë në vizita, të atakojnë atë person, qoftë ai apo jo me virusin në fjallë. Kjo ka ndihmuar pak që të arrihet menaxhohet këtu. Me gjitha të, ka pas edhe disa egzacerbime në disa momente, kur... Si për shembul? Për shembul, ka pas raste ku persona në fjallë kam pas exitus letalis nga virusi, dhe është ajo... Opinioni jonë i shqiptarve nuk e len atë i bindje, ndo me thënë, mos të shkoj të familjari që ka ndruar jetë. T'japja të mbështetjen e vetë, t'japja të kurajon familjarve të tjerë për humbjen e tyre. Edhe përshka që para ndaluese është ka qene ndaluar, por ja që janë vizituar. Sigurisht në ato raste, prapë them, për arsye të zonës rurale, është ruajtur më mirë. Njerëzit kanë shkuar me maska, kanë ruajtur distancat, kanë ndejtur në ambjentet e jashtme, këtu nuk ka shpi pa obor, edhe kjo është një përparësi, nuk ka banesa që njerëzit s'kan ku të rinë, për shumë do duhet pa tjetër ty në ambjentet të mbyllura. Dhe kjo ka ndihmuar në një farë mënyre që të menaxhohet pak më mirë situata, të pak të në përmendimin tim. Me gjitha të, ka pas edhe ato vështirësit e veta,
Cilat janë ato, doktoresh? Me qëfar vështirësi u përbaluat si mjek gjatë kësaj pandemie, madhe, qoftë për dhënjën e shërbimeve mjekësore çdo pacienti që ka nevojë, po qoftë edhe ju për të kryer obligimin e juaj, nga se ju keni qenë edhe jeni gjithnjë mjeku am familjar, është personi mjeku i parë ku troket një pacient, qoftë për hallet me virusin korona, qoftë edhe për hallet tjera, dhe këtu pastaj vinë zbatimi rekomandimeve jo, Po, e kuptoj. Shefja e simptomeve, nuk di ju këtu në vendet rurale si e keni sidomos. Problemi më i madh ka qenë fakti që persona, domethënë që vinin me simptoma, pikë së pari nuk duhet paraqiten ambullant, sepse ambullanta është e ndërtuar në atë mënyrë, jo vetëm kjo, po secila që ka pritje për pacientët. Dhe në momentin që një person ka simptoma dhe pret barabartë me pacientët e tjerë, ai rrezikon të tjerët, rrezikon dhe stafin mjekësor. E para, e dyta ishte fakti që ato persona pavarësisht se vinin, në momentin sa do hynë në derë të ambullantës, heqin maskën, që është që duhet faktikisht e kundërt atë bëhet. Duhet mos ta heqin absolutisht, sidomos kur hynë në ambullantë. Dhe me këtë has problem përditshëm, sa që mom duket vetja e mërzitshme, lutem vije maskën, lutem vije maskën. Problemi i tretë është që nuk e kanë të vështirë ta pranojnë se atyre mund të buket rënë virusi. Në momentin që shfaqen simptoma, që është shumë e dukshme, për shembull që ai person mund ta ketë virusin, pavarësisht se testi është ai që e përcakton përfundimisht, unë kur mundohem pak me terme më të buta që t'ja japja të bindjen ose t'ja paraqes atë idenë se mund ta ketë virusin, nuk mund t'i thuash direkt se ej, kam një dyshim gati 98% që do dalësh pozitiv, edhe ai person është shumë i vështirë që të bindet për të shkuar për ta bërë testin. Po ndoshta kjo mos po dikon doktoresh se edhe simptomat janë ngjashme me virusin e gripit, me ftohjet e ndryshme, me smundjet kronike, alergjit për shembull. Po, një sinuzitë dini edhe vetë se shkakton për shembull. Është vërtet, është vërtet, megjithatë ka shumë pacientë që kanë edhe simptoma të tjera plus humbje e shijes dhe nuhatjes, si që nga simptomat tipike të koronavirusit. Edhe prap nuk pranon. Dhe prap nuk pranon. Nuk pranojnë për shumë arsye. E para arsye nuk, që nuk pranojnë është se nuk i duan ta pranojnë vetë, se mund ta kenë. E dyta, do merret vesh në shoqëri se e ka virusin dhe është bërë ajo bindja si kur jo një virus normali rrugëve respiratore, por sikur ndonjë zgjebje ose ndonjë murtaje e jashtëzakonshme, domethënë që krijon atë ndjesinë e keqe. Kam pas pacientë që mbasi e kanë kaluar koronën, kanë ardhur për mbështetje psikologjike më tepër, nuk më flasin njerëzit në rrugë, thot. Edhe se ajo ideja, ky e ka kaluar koronën, po nuk e kupton njerëzit që kur kalon ajo kalon, më nuk është më. Edhe kjo ka krijuar ato vështirësitë e veta, domethënë që neve nga ana edhe si mjekam, përveç se mbështetjes terapeutike, është dashur edhe mbështetje psikologjike. Këtë ka ndihmuar edhe ministria prapë, për faktin që ka krijuar një sistem online ku pavarësisht se ku e realizon testin pacienti, ai pacient del automatikisht online, domethënë a ka dalë pozitiv ose jo, edhe ne kemi si obligim të ndjekim çdo ditë këto pacient. Dhe i paraqitem në telefon, i pyesim për simptomat, në varësi të simptomave, japim trajtim të përditshëm dhe në përgjithësi rastet e lehta i kemi ndjekur. Por sigurisht gjatë rrugës ai pacient mund të bëjë reagime. Pasor reagime ose komplikime. Si keni përballuar gjithë këtë gjendje tashmë një vit u bë, domethënë. Besoj që pak edhe ju jeni më të shkathët për të është vepruar, apo si? Ka pas persona që kam pasur lëvizje, ka pas persona që 10 ditë kanë qenë pas simptoma, ditën e 10 ka bërë temperaturë 40 gradë. Që ose vështirësin primarje. Vështirësin primarje. Me gjitha të disa situata, sepse këtu dele dhe një problemi tjetër që arova, refuzojnë të shkojnë në spital. Pacientët refuzojnë të shkojnë në spital, jo, do e kalojnë në shtëpi. Edhe ti detyrohesh si mjek të japësh një mbështetje, një ndihmë nga ana jote se si ta menaxhoj ai situatën. Shumica kanë marrë dhe trajtime në shtëpi. Intravenoze. Që sipas protokolleve nuk duhet. Që duhet faktikisht të jepen në spitale, por që i kanë marrë në shtëpi faktikisht. Ka pas persona që kanë rrezikuar, infermier që kanë rrezikuar, kanë hyrë në ato shtëpi edhe kanë dhënë terapinë që duhet dhe duhet i falenderojmë. Sepse vërtet mos të kishin shkuar dhe ato me këto pacient çfarë do ishte bërë.
Gjithashtu jemi I kemi trajtuar këtë rast të gjitha në konsultim me infektologët, me pneumologët dhe edhe ato përveç nga kesës që kanë pasur në spital, kanë qenë shumë të gatshëm, na mbështesin, na ndihmojnë edhe neve, na japin këshilla me internistët sigurisht që ka persona që vuajnë nga diabeti dhe një nga efektet negative që kishte koronavirusi ishte rritja e vlerës së diabetit. Edhe pastaj rritja e ditemerave. Ditemerave gjithashtu. Ka pasat vështirësinë ekonomike të pacientët. Vlerat e ditemerave për shembull për t'u paguar ishin privatisht goxha të larta, sidomos për pacientët e zonave rurale. Por edhe kur vjen momenti te jeta e njeriu, po gjendet. Ja gjendet, ja gjendet. Në këtë kontekst, doktoresh, pas një viti tash gjithnjë po them dhe ndoshta edhe shpesh po ju pyes pas një viti me bashkëjetese me këtë virus, me gjithë këto vështirësi, nga se çdo profesion apo jo ka edhe vështirësitë e veta, po si ka edhe anët pozitive. A u relaksuat pak? U njoftuat pak më tepër me virusin dhe me kretat që ka po mundet të na ndodhë nëse eventualisht po prekemi me këtë virus. Përfshirë këtë tani edhe kemi llojin e ri, britanik. Po, sa kjo do të komplikoj gjendjen? Edhe a ka gjasa, nuk di sa I dini tani këto informacione se ende ndoshta është herët flitet, sa ka gjasa që edhe pse ka qenë I prekur një pacient me COVID-19, tani treket sërish me llojin e ri. Po. Janë shumë pyetje ende pa përgjigje. Është e vërtet kjo. Shiko, kjo puna e imunitetit ishte shumë e ndryshme te pacientë të ndryshëm. Do me thonë, unë kam dëgjuar më saktë raste që ka pasur infektime, jo në fshatin konkret ku jemi, por në zonat të tjera, se fakti që... Reinfektime ka pasur edhe në qytete, doktoresh. Po, fakti kësaj pandemie na ka bashkuar pak të gjithë mjekëve dhe jemi pjesë e një grupi, mjekët shqiptarë në luftën kundër koronavirusit, dhe ati janë mjekë nga gjithë bota dhe paraqesin raste klinike nga më të ndryshmet, edhe I diskutojnë, I debatojnë bashkë, japin mendime se cili specialistat të vetën, edhe kam parë se ka pas raste reinfektimesh. Ka pas raste kur reinfektimi është kaluar më lehtë se hera e parë, po ka pas raste kur ka qenë edhe më I vështirë se hera e parë. Do me thënë, është për mendimin tim të paktën, si e kam parë unë, është momenti si të gjenë, imunitetin si e kenë atë moment. Për shembull konkretisht unë gjatë gjithë vitit të pandemisë jam ruajtur shumë. Sigurisht puna e bën vetën. Dhe keni antitrupë apo jo? Nëse sa sekret. Jo, nuk e kam shehur asnjëherë dhe nuk e fsheh, domethënë unë infektova në dhjetor të vitit që sapo kaloi edhe pse jam ruajtur shumë me atë përpjekjet me dy maska, me dorza, me ato, ama besoj se e di se ku kam gabuar Regu, me një pacient. Edhe ajo në momentin e parë I njoftova të gjithë. Edhe këtë duhet bëj secili. Vetëm kështu mund të arrim ta menaxhojmë. Nuk duhet fshehur, se nuk është diçka për turp. Ishte rast I lehtë apo? Isha ndër stadet e lehta, por pata disa egzacerbime, megjithatë kaloi në shtëpi. Bashkëshorti dhe fëmijët e kaluan më lehtëshëm. Megjithatë, unë prapë klasifikojmë të ato stadet e lehta. E kalova në gjendje shtëpiake me terapia normale, vitaminoze, ato që ka duhet. Me antibiotik, pa antibiotik si mjeke, po jo them, se ne qytetarët të absolutisht disingurojmë nëse nuk na japin mjekët familjar. Antibiotik si parandalim, si një ndjenjë që cije, më duket, ashtu e kemi është e vërtetë, duke u triguar nga komplikime, doktoresh. E ju jeni mjeke tani, pase pranuat bashkë, bisedojmë edhe në këtë temë. Konsumuat antibiotik apo ju, edhe pse ishit rast? Do të tregoj të vërtetën. Ditët e para që fillova të shfaqja simptoma, nuk e dija çfarë kisha sigurisht, edhe pse pata dyshime në momentin që bëra temperaturë. Po ajo ideja se, ose më sakt ajo shpresa, mos kam ndonjë infekcion bakteror, më çoi ta marr antibiotikun. Edhe kur bëra testin që dola pozitive, I kisha kaluar një 2-3 ditë me terapi antibiotikësh, edhe thash, po, hajtë mu e piva që e piva të ambaroj, si thonjë. Por, realisht e pash në shpatullat e mija që nuk ndikon të absolutisht. Nuk pati absolutisht as një efekt, një antibiotik I stadeve, do me thënë, gëgja I rënd, supozohet të të bëj mirë që ditën e parë dhe dytën. Nuk vërejt absolutisht as një përmirësim nga I antibiotiku. Dirisa e bërit vetën, dhe virusi bërit vetën.
ajo ideja antibiotikut ka ngel thjesht një psiqike njerëzve, edhe pse nuk ndikon absolutisht për mendimin tim. Sigurisht ka analiza laboratorike që shqyrtojnë mundësinë e nevojshme për të marrë një antibiotik ose jo. Por ato e bëjnë, domethënë mjekët, ekspertët e infektologjisë apo Po, është e vërtetë. Është e vërtetë. Edhe ne mund ta realizojmë, ama zakonisht tek koronavirusi leukocitet gjithmonë ato që tregojnë atë vlerën e infeksionit bakteron kanë rënë poshtë. Dhe ajo tregon se është virus dhe nuk ka nevojë për sigurisht edhe vlera tjera, po që ajo është kryesore që tregon që s'ka nevojë për antibiotik personi në fjalë. A ju kërkonin juve qytetarët pacientët antibiotik? Si kërkojnë, sigurisht, sigurisht që kërkojnë edhe i shkruanim. Me thënë drejtën i shkruanim sepse në qofse nuk i shkruash, nuk je nuk më mjekoj si duhet. Ky do shkoj tjetër fundi do ja shkruaj ai tjetri. E kuptom, do shkoj do i blej privat, pastaj edhe... Kështu s'pakon në kontrolën e juaj i konsumatë. Po, kështu të faktën e di se qa ka marë, qa terapie ka bërë. Doktoresh, të punosh në një fshat ose në vende rurale si mjek familjar, definitivisht ka anët pozitive, jeni të afërt me pacientët, keni kumë të tepër, por nga anët tjetër nuk di sa mjekët familjar të vendeve rurale kanë pasur qasje të njëjtë dhe të barabartë si mjekët që punojnë, do me thënë, në qytete ose në... Mendoj se varet edhe nga largësia që ka zona rurale nga qyteti. Qoftë edhe për qasje në terminin tim, qoftë qasje për kontrolat e nevojat e ndryshme specialistike, kështu me radhë. Jo, ato informacione vim për se cilin mjek në e-mail, kështu që të gjithë janë të informuar dhe nuk ka... Do me thënë, nuk mendoni se jeni të anashkaluar? Jo, absolutisht. Të gjithë jemi të informuar se vin njoftimet e reja gjithmonë në e-mail. E vetëmja vështirësi mund tjetë thash fakti largësia, sa tha zona rurale nga qyteti. Ana pozitive e jona është që nuk jemi shumë largë qytetit, 10 minuta me vetur ju e pat vetë. Por nëse kemi acar, nëse kemi ngrica, fakt problemë, po? Po, është ajo problemi, me gjitha të kjo është një rrugë shumë e lëvizshme dhe me thënë të drejtën të gjithë banorët e fshatit janë shumë të zotë për njëri tjetërin, do thoja, edhe punojnë shumë për këtë fshat. Edhe mirë mbajnë, edhe mirë mbajnë rrugët. Se po sa e kaluam dimrin e vende, jemi në dimër, do më thonë, po me gjitha temperaturat... Punojnë vërtet shumë, edhe për punëra që duhet ndoshta të bëjt tjetër kush. Jo, nuk kam pas probleme. Kam ardhe dhe në koha cari, kam ardhe dhe kur... Okej, kur është ai ngrirja e madhe e dimrit, mund të kem ardhur një orë me vonesë, por shumë sa të zbutet, por kam qenë. Doktore, ju bashkëpunoni edhe me kolegët e juaj në shtëpinë e shëndetit, keni ordinancën edhe aty, domethënë, jeni ca kolegë të cilët duke dashur mos i lëni pacientët e juaj, domethënë, vetëm me 8 orë në disponim apo jo në ordinancë, keni bashkëpunuar. Ne do e vizitojmë edhe kolegën e juaj, shohim edhe ajo çfarë do na thotë këtë drejtim. Çfarë do kishit thënë këtë drejtim? Kjo është një avantaj shumë i mirë që drejtori firmës tonë ka bërë për pacientët, sepse kanë akses po thuaj se 12 orësh për të pasur mjek, prej nëra 8 mëngjesit deri në 8 mbrëmjes, dhe për të marrë atë terapinë, se jo gjithkush i kutohet në moment për shumë. Në momentet kër ju punoni, ose zakonisht të fund javëve, disi po paraqiten ato probleme, temperaturat edhe mjek nuk kemi. Sigurisht, edhe si thua, smundja nuk pyt orar kur punon mjeku dhe kur jo. Me gjitha të ajo është një mënyrë shumë e mirë për të qenë më pranë pacientëve. Edhe në momentin që ato duan një terapi, mund të marrin aty edhe në bas dite nëse ne nuk jemi në orar të punës, të shtunave po ashtu punohet, vetëm ditët e diela mund është spitalit e të provës që ajo është 24 orë i dispozicion. Doktoresh, tani po afrohet apo jo pranë vera, po afrohet stina e verës, një vit rrallë herë patëm ahengje, patëm dasma e kështu me rrallë. Tani, sikur pacientët, më falë qytetarët, kanë filluar të organizojnë ahengje të ndryshme ose po bëjnë plane. Ju si mjeke familjare, qëfar do kishit thënë këtë drejtim? Edhe pse është rëndë, jemi sinqertë në një ahengje të zbatojnë rekomandimet, pa që e distancës, mask, është vështirë. Të pak të në mënyrën si... Qëfar do kishit thënë këtë drejtim? Edhe përveç kësaj, do me thënë, qëfar janë ato këshila, ato porosi, ose do një mendim që ju duni të ndani, do me thënë, me shikuesit e emisionit tonë? Për mendimin tim endemik është... Pas një viti bashkjetese me virusin koronë.
Për mendimin tim ende nuk është momenti për zhvilluar ahengje familjare. E mira pret, si thonë. Në mënyra si zhvillohen këtu ahengjet familjare është krijon atë pamundësin për të ruajtur distancën sociale. Nuk konsiderohet dot një aheng familjar thjesht shkosh një darkë edhe të ruash atë largësinë ndërmjet tavolinave pa marrë një valle. Edhe ajo lidhja në valle krijon atë transmetimin në masë pastaj. Plus ambientet të mbyllura, pak restorante kanë që mund të zhvillojnë një aheng në ambiente të hapura. Që do të thotë sugjeroni, këshilloni? Nuk është për mendimin tim për të mbajtur ahengje. Mund të tashtynë, mund të prese kjo gjë, të paktën sa të krijohet një imunizimi përgjithshëm i shoqërisë, sepse kemi pas raste vërtet që pacientët janë infektuar në ahengje familjare. Se ka dhe nga ato pacientë që tregojnë vërtetën, e kupton, nuk janë se gjithë e mbulojnë atë dhe nuk e tregojnë. Pastaj, kjo puna e menaxhimit të masave, unë të paktën si shoh në për qytet, ka filluar, e kanë lëshuar kështu fare atë ruajtjen, shumica e personave nuk mbajnë maska, nuk ruajnë distancimin social, nuk kafet janë plot, nuk arrihet të menaxhohet koronavirusi në këtë mënyrë, por është shumë e vështirë në shoqërinë tonë të menaxhohet. Nga ana tjetër kemi të bëjmë me një virus i cili po mbijeton dhe po sulmon, madje edhe po pëson mutacion edhe gjatë stinës së verës, pranverës, dimrit, domethënë kemi të bëjmë me një virus i cili nuk ka orar ose kohë të caktuar kur sulmon, siç është e dim gripi kur paraqitet kur sulmon virusi gripit e viruset tjera për shembull. Është i vërtetë. Diçka. Unë i përballoj katër stinat, nëse nuk gaboj, po. Po, i përballoj. Është pak e vështirë të menaxhohet situata në këtë lloj forme. Prandaj unë do këshilloja të gjithë qytetarët dhe pacientët që mos ta lëshojnë atë veten e tyre edhe për shembull nëse e kanë kaluar. Ja unë e kam kaluar, ama që ditën e parë mbasi kam dalë për e lirë me test negativ, nuk e kam heqë maskën. Do thua shke imunitet, po unë e baj edhe për sensibilizim këtë maskën. Në momentin që mua në rrugë do më shohi një pacient që nuk ka maskë, çfarë do thotë ai? Rast konkret jemi ul jashtë, natyrë jemi, ajri pastër, por megjithatë po mbajmë dyat maskë. Nuk do kishte sens të bëjmë gjithë këtë bisedë për koronavirusin dhe mos të kishim maskat, të paktën. Sidoqoftë, pacientët duhet të jenë pak më të ndërgjegjësuar, por fatkeqësisht nuk janë. A keni ndonjë porosi tash ose thënë më saktë, a mendoni se mjekët familjar i ndiqni ju gjitha informacionet, kontaktoni, pajtojeni me gjitha këto protokollet të cilat po i sjell Ministria e Qeverisë për parandalim, për punën e juaj, kemi ca kolegë të juaj që thonë se na kanë stërngarkuar me punë. Si është komenti juaj? Apo ndoshta ju e keni më tjetër se jeni në një pjesë, punoni ku keni ndoshta më pak pacientë? Jo, unë kam qenë edhe në ambulantën e qytetit, kam punuar. Vërtet ka ngarkesë pune, por nga ana tjetër edhe këto pacientë nuk kanë ku drejtohen. Do shkosh në tek mjeku am, edhe nëse ai i pari nuk të merr në dorë, si thonë asaj shprehjes tipike, ku do shkoj ai pacient? Do shkoj te një mjek tjetër. Do mundohet në spital, do mundohet shko në një derë, ajo mbyllet, shko në një tjetër, ajo mbyllet. Unë personalisht, jo se për të thënë se për ta lavdruar veten, por i kam kontrolluar të gjithë pacientët, a kam dëgjuar raste që kolegë tanë nuk i hapin derën, pacientë. Por thjesht nga dritarja, çfarë simptoma shke, një temperaturë, mere këtë terapi dhe shko. Nuk është kontrol ai. Nuk është kontrol. Mjafton të kesh masat mbrojtëse, njësoj si doktorët e infektivit, ato janë brënda aty. Çfarë duhet bëjnë ato? Duhet ta lënë punën? Duhet pak edhe mjekët jenë më të sensibilizuar në këtë drejtim, kanë dhënë një betim për këtë punë dhe duhet ta mbajnë atë betim. Se duhet ta mendoj gjithë secili për familjarët e vetë, në qofë se do ishte një familjari imi i sëmur, unë nuk do e shmangja, nuk do mundoja të largohesha, po do shkoja të andimoja. Të njëjtën gjë mendoj dhe për pacientët, dhe të gjithë kush ka ardhi kam kontroluar,
sigurisht jam munduar të ruaj ato maskat, dorzat i vej, të hap dritaren, të kryoj atë qarkullimin e aerit, desinfektim se cilën herë që hynë ose del një pacient, edhe të ambientit, edhe të tavolinave, gjithçka, që mos ndikë pastaj për pacientët e tjerë. Por pacientit e nesh e shpresën, kështu që duhet t'ja japim këtë shpresë. Eventualisht lëshime ose ndonjë Po përderisa u infektova kritik, e kam bërë. Kritikë, nëse mund të qoftë pozitive, qoftë negative, pse jo edhe për atë se si po menaxhohet gjendja me pandemin, se për qytetarët zakonisht po thonë se qytetarët pjesa dërmuese nuk i zbaton rekomandimet, po ne jemi qytetarë tani, nuk kemi mjek, kupton, është mirë ti ndëgjojmë, po ja që ka persona të cilët nuk i zbatojnë rekomandimet e mjekve, nuk e besojnë virusin e kështu me radhë, po na pret një rritje numrit të madh, sërish disi edhe me virusin korona, po edhe me lojnë e ri, çka na pret, ke ndonjë parashikim? Një sugjerim. Edhe pse nuk është e pëlqyeshme nga ana e qytetarëve, për mendimin tim në momentin që një person i një shtëpie infektohet, unë jam që e gjithë shtëpia duhet izolohet, pavarësisht ka apo s'ka simptoma. Kjo nuk është shumë e pëlqyeshme për qytetarët, sepse jeta vazhdon, dikush duhet shkojë të punojë, që ajo familje të hajë bukë, dikush tjetër duhet shkojë në shkollë, ka këto problemet, që këto përballjet. Por këndej nga ana tjetër, të them të mbyllen kafet, edhe ato që i kanë kafet duhet punojnë. Është një situatë shumë e vështirë për të një metodë saktë se të menaxhohet. Mënyra më e mirë që do ishte menaxhimi, do ishte ndërgjegjësimi i secilit. Për veten e vet, nuk e bën as për mua, as për ty, e bën për veten e vet, për familjen e vet. Se unë i them pacientëve, me mua 5 minuta je këtu, do shoh çfarë simptoma shke, do të çoj një laboratori do bësh. Në bazë të atyre do orientohem, për familjarët e tu e bësh. Dhe për vetën të ndë, sigurisht. Patët shumë të prekur këtu në shatin Sirës, apo viktima? Ka pas, edhe të prekur edhe viktima, fatkeqësisht. Ndoshta jo aq shumë viktima, por... Ka pasur raste, do me thënë. Fshati Sirës ka qenë faktikisht në fillimin e koronavirusit, vala e parë e infektimit, edhe... Atëhere ishte akoma më e vështirë se kishim shumë pak informacion rreth virusit, me gjitha të e kaloj. Tani prap ka ri infektime, çdo ditë ka raste të reja. Më te për janë të rinjë të moshuar i cish me moshuar? Ka dhe të rinjë dhe të moshuar. Ka dhe të rinjë, por çfar ka një të çuditshme, ka disa raste për shumë që kanë smundje kronike, gojat vështira për të përballuar një jetën e përditshme, me dializ për shembull pacient kemi që e kaluan pa simptoma fare. Do të thonë janë disa raste që ty të jetë poshtë gjitha ato bindjet dhe ato çfarë ke krijuar njohuri rreth këtij virusi. Prandaj un jam me mendimin se varet si imunitetin e ka personi, kështu që më e mira që mund të bëjnë është secili ta forcojë imunitetin e vet me vitamina natyrale, nuk është e thënë të blihen vitamina në formë tabletash, por ka fruta, ka salatra, ka këto gjëra që e forcojnë imunitetin në këtë formë, edhe të paktën të kenë një farë, ta eliminojnë stresin. Stresi është ndikimi numër një që mund të ndikoj negativisht në çfarë do lloj smundje, jo vetëm për koronavirus. Shumë rëndë është pak të menaxhohet stresi, doktoresh, po ja. Është e rëndë. Blend, ju dëgjojmë dhe duhet ti zbatojmë këto rekomandime, po këtë gjithë këtë e dini edhe ju. Stresi, problem është. Megjithatë, të paktën banorët e fshatit Sellës kanë atë avantazhin e mirë që kanë shumë natyrë dhe mund ta shfrytëzojnë këtë. Mund ta shfrytëzojnë ta dalin, të ecin dhe ta nxjerrin stresin këtë formë. Doktoresh, ishte kënaqësi që të takoj dhe mirë dhe ta zhvillojmë këtë intervistë kësaj radhe. Mund të them pse jo relativisht të shkurtur në këtë natyrë të bukur, në këtë ajër të pastër. Shpresoj se ndoshta do ju kemi edhe drejt për drejt në Provita. Faleminderit. Dhe tani do vazhdoj unë më të tje, të vizitoj edhe mjekët familjar në shtëpinë e shëndetit. Faleminderit. Ju uroj sukses. Faleminderit.
të ndëruar shikues, do që të intervistën me doktoreshën Sali, ndërko që ekipi yni provitës do të zbrez nga dalë poshtë në qytetë, mësak në shtëpinë e shëndetit në Tetovë, për të takuar edhe me doktoreshën Fisnike Kahrimani, me cilën gjithashtu do të flasim rreth gjendjes me COVID-19, mjeku familjar dhe gjitha ato që mjekja familjare mendon se duhet ti thot para kamerës emisionit Provita. Pra qëndroni me emisionin tonë, shofim se çfarë krej do ju sjedh. Doktoresh, duke ditë se keni një numër të madh të pacientëve, do doja dhe me thënë ti marrë ca informacione rreth asaj, se si ju e kaluat këtë vit, si do e kishit komentuar gjendjen me pandemi në vend, gjithë një nga këndvështrimi i një mjeke familjare, duke marrë parasysh faktin, se tash një vit më jeni duke trajtuar pacientë, ose s'paku i diagnostikoni pacientët me COVID-19, e më pas rastet e lehta ju si mjek familjar i trajtoni të njëjtit. Dhe nga ana tjetër, si ju do e kishit përshkruar trajtimin e pacientëve në përgjithësi, sa i përket gjendjes me pandeminë dhe ata që janë me smundje kronike, disi si pas tyre nuk po i marrin të gjitha trajtimet e nevojshme nga, si nga mjekët familjar, po sidomos nga ata që janë në mjekësinë sekondare dhe terciale. Kishim të bëjmë me një virus që ishte pak kushtimisht të them i panjohur dhe që për herë të paru atakuam. Fillimi ka qenë shumë i vështirë si në aspekti mjekësor për trajtimin, do me thënë, me që specificiteti i virusit e bën të atil që jo njët të atakoj individet apo pacientët. Jemi balafaqu me sfida, mund të them, shumë të rënda, qoftë profesionale, qoftë, do me thënë, sa i takon individuale. Shkaku se në fillim shumica, nuk mund të them një përqindje e lartë e pacientëve, nuk besonin në virus dhe kishin teori të lloj-llojshme konspirative në bazë të gjykimit apo të mendimeve të tyre, që zakonisht nuk vinin për vizita në ambulantat e mjekësive familjare, apo do vinin me vones shumë të madhe, që vetëse virusi, që si që përmenda se është shumë specifik, në momentin kur ka bërë disa ndryshime apo komplikime të shumta, vetëm se atëherë është paraqit në ordinancë mjekësore dhe kanë qenë sfida dhe probleme shumë të rënda. Por me kalimin e një situate, duke bërë disa analiza mjekësore më të detajuara, duke arritur sa do pak deri diku që të njohim si virus dhe specifikat e ti, komplikime që mund të shkakton në shumë sisteme të ndryshme të organizmit, specifike që është sistemi kardiovaskular, ku do me thënë mund të bëj edhe ndryshime në qarkullimin e gjakut, në mikro apo makro koagulopati të ndryshme që shkakton vetë virusi, dhe në këtë mënyrë do me thënë pacientët sikur dyqysh arritën që të vetë disohen në vetë virusi dhe në vetë pasojat çfarë mund të mbartë në vetë virusi. Karakteristika është se, do me thënë, kjo pandemi që është si shkaktare virusit COVID-19, që vetëm se është e njohur në mbarë botën, nuk manifestohet njëjtë e krejt pacientët. Kemi disa faza që mund t'i kategorizojmë pacientët, është një faze e parë apo faza e letë që e quajmë si asimptomatike. Që do të thotë që e dim se jemi të prekur, po jemi bartës patkeqësisht. Dhe ajo është një fazë që më tepër i atakon grupmoshën me imunitet më të fortë, do me thënë që, që kushtimisht mund t'i quajmë si komplet të shëndosh, nuk kanë sëmundje shoqëruese dhe zakonisht është grupmosha e re, do me thënë të rritë dhe nuk do të tese edhe grupmosha e mesme. Po, në fakt mire, thatë ata që e kanë imunitetin më të fortë, sigurisht. Pastaj kemi zakonisht te stadi i dytë, që është forma, do me thënë, letë e rënd, forma e rënd dhe forma, do me thënë, që është një formë e asaj grup moshës pacientëve, zakonisht mbi moshën 65 vjeçare. Kjo është grup mosha më e rezikuar, shkaku se një përqindje e madhe për këtyre pacientëve
kanë sëmundje shoqëruese me një farë forme sëmundje kronike, duke përfshi ato që janë më të shpeshta, sëmundjet kardiovaskulare, sëmundjet domethënë me diabet, dhe apo edhe ajo grup mosha e sëmundjeve malinje, që zakonisht tek ata imuniteti diçka është më i komprimentuar, domethënë kuptohet. Doktoreshi edhe vetë thatë se në fillim ishte vështirë dhe ti bindni pacientët që të vinë ose të pranojnë se ndoshta janë të infektuar me virusin korona. Pas një viti thatë se sa do kudo pacientët do me thanë janë më të vetëdijshëm për komplikimet që mund t'i shkaktoj ky virus. Si do e kështë qaruar tani? Keni apo jo ende problemet të këtida kur insistojnë që të mos e pranojnë fakt se janë me virus? Nuk duan testohen, nuk pranojnë thjesht për të shkuar në klinikë, duan trajtohen nga mjeku familjar, po ju e dini se edhe me protokollet e mbar botën, dhe më dhënë mjeku am trajtojnë një pacient me COVID-19 deri në një kufi të caktuar dhe pastaj pash e dini se përcillet në të tjerë. Si tani ju, dhe më dhënë ju rastisht e erdha këtu në Tetovë, në rajonin e Tetovës, për të marrë edhe informacione se si mjekët familjar po gjinde në këtë situatë. Gjendje, po. Shqipe, fillimi thash ishte shumë i rëndë, pse shkaku se ishin shumë në kuptimin të tensionuar psikikisht pacientët në kuptimin e vetë situatës me pandeminë dhe kishin disa dezinformata kushtimisht të them të llojeve të ndryshme sepse bëhen manipulime ose keqsohet situata ose ande ose këndej fjalë ose kushtimisht muhabete të llojeve të ndryshme që qarkullonin në për rajonin e mendoj në këtë rajon të Tetovës. Si është gjendja tani? Çfarë thonë pacientët? Fillimi ka qenë shumë i rëndë, shkaku se në mënyrë shumë kështu rigoroze, pacienti nuk donte të testohet. Do me thënë, në momentin që ti marrësh vendim për të nxjerrë një udhëzim për testim, se ke arsye apo do me thënë në bazë të pasqyrës klinike, simptomatologjisë, shohësh diçka që është e dyshuar për pacientin, mos ndoshta është ataku me këtë virus, dhe normal që të bëhet testimi. Dhe duhesh shumë të bisedohet në këtë aspekt se me testim nuk ka asgjë të keqen qofse ti sa më shpejt ose sa më herët të testohesh, gjasat janë më të mëdha që ti në kohë të marrësh terapinë e duhur. Nuk do të thotë se zakonisht do shkohet me trajtim të rënd, por të menaxhohet situata ose thjesht ta kem parasysh ta di se jemi të izolohet, mund të jemi normal që ta ke të ngritet vetdia që mos vije edhe tek rritja e numrit drastik apo edhe komplikimeve të shumta që mund të bëjë një pacient që nuk testohet dhe mund të jetë pozitiv dhe në këtë mënyrë do barte dhe do bëjë infektime të një numri më të madh të pacientëve tjerë. Dhe tani si është? Ka ndryshuar apo jo? Me që nëntori, faza, periudha e vjeshtës, veçanërisht në Tetovë dhe gjithkund mendoj në rajonin e Maqedonisë, ishte një fazë alarmante, kishte raste enorme, por që faktikisht edhe me gjendje shumë të rëndë. Do me thënë, këtu sa i takon në spitalit klinik të Tetovës, ishin komplet hapsirat me pacient, që të cilët ishin edhe të hospitalizuar, zakonisht pjesa e repartit të sëmundjeve infektive. Në atë periudhë, kur ndodhi një rritje enorme atyre rasteve dhe atyre komplikimeve, po ashtu të ceket edhe shkalla e vdekshmërisë, do me thënë rastet që faktikisht përfundua në mënyrë fatale si pasoj e këti virusi, atëherë sikur diçka pacientët u vetëdijsuan dhe u bën më vigjilent në këtë aspekt, dhe arritën kur vinin, do me thënë, nuk kishte aty hamendje se a nuk testohem, ose të presë edhe pak, kjo është virus, është njëftohje zakonisht me simulimet e pacientëve apo që më shehin vetë situatën faktike. Tash mund themi se relativisht kërkojnë pacientët vetë të testohen, dhe sikur më gëzon fakti që kemi një ngritje të nivelit të vetëdijes, e kuptojmë pak më ndryshe, më syqel janë këtë aspekt me pandemin që ka përfshi botën. Doktoresh, tani më veç një vit u bë, apo jo, faktë muaj mars, do më thonë, filloj tjetë një muaj kur filluan të shënohen rastet e para dhe tek ne, apo jo. Do të thotë mund të themi lirisht tash një vit
keni pasur mundësi, tam njifeni sa do pak me këtë virus dhe mënyrën e trajtimit të pacienteve me COVID-19. Tha më herët mjeku am diagnostikon, nga se për herë të parë një pacient që ka probleme shëndetësore, apo thjesht dilema se mund t'jeti prekur, vjen apo jo tek ju. Ne i dim protokollet, i edhe ju jeni duke punuar në bas të ca protokolleve. Në fillim do shta edhe rallë herë edhe i pranonit në ordinancë, por me telefonat nuk trajtohen pacientët, apo jo. Kështu që në këtë drejtim, si po i trajtoni ju pacientët? Që duhet i trajtoj një mjek familjar, për shemë. Po, fillimisht kishim disa reforma sa i takon, do me thënë, mënyrës e qasjes, me që ne edhim se pacienti stacionin e parë të kyqjes, do me thënë, me raportin mjek-pacient, është mjekësia familjare. Pacientët në momentin që kemi vendos, do me thënë, një numër ambulantor, një telefon të ambulantës, që pacientët të jenë në qasje, mund të themi, do me thënë, qoftë para dite, qoftë pas dite, me që punoj me një orar pak më të gjatë, do me thënë, prej në mëngjes deri në mbrëmje, deri në ora 20, ambulanta është mendoj funksionale për pacientët për problemat të lojeve të ndryshme dhe pas orës 20 kyçet në automatizëm do me thënë ndima e shpejt dhe në këtë mënyrë që pacientët të kemë për afër 24 orë traktim mjekësor, po, shërbim mjekësor. Problematika është se pacientët ka raste kur thirin me telefon dhe tregojnë simptomat të lojeve të ndryshme, si zakonisht që nga simptomat më të shpeshta që është temperatura apo kolli i thatë me përqindje më të lartë që është nga këto simptomat jo vetëm të COVID-it, por që është një simptomatologi gripoze. Kemi një vede virusit sezonal, pastaj këto fjede të ndryshme. Nuk mund vetëm me këta simptoma ne të arim në ato se të dyshojmë. Mirë po, vetë pamja apo pasqyra klinike e pacientit, kur ke atë kontaktin e parë me pacientin, vetë pasqyra klinike të asocon në qëfar mund të rezultoj. Sigurisht që një matje parametrave vital dëshihet qoftë një temperatur, tension, saturacion, apo sigurisht, apo edhe pasqyra laboratorike. Të gjitha këto, do me thënë, japi një elaborim më të mirë sa i takon gjengjes faktike shëndetësore të pacientit. Dhe prandaj, nga praktikat medicinale që janë më favorizuese, është që pacienti të vi në ordinancë dhe normal të me masat mbrojtse, duke respektu sigurisht distancën fizike, duke patur... Pritje në rend, apo jo, të mësfute në disa vete në ordinancë. Zakonisht firin paraprakisht që mëzbohet haos në për koridore, dhe të mbahet maska, kuptohet edhe përdorusi dezinficiencëve të ndryshëm edhe higjienës duarve apo higjienës personale, në këtë mënyrë realizohet kontrola në ordinancë. Zakonisht ne këtu në këtë aspekt jemi pak më të kujdesshëm në këtë periudhë të pandemisë, duke ajros kom paskohe mendoj hapsirat dhe duke përdor mjetet dezinfektuese që na shërbej. Sa i përket trajtimit, ju lutem, doktorit, do me thënë, si pas protokolleve, cilat janë obligimet e ju, edhe në farë, si ju po i trajtoni, do me thënë, pacientet e prekur me COVID-19, që logariten si rastet lehta, e që duhet të ndjekë mjeku familjarë, keni vështirësi, apo jo në këtë drejtim, qoftë dhe njës ilaqeve, shpesher thonë, pa antibiotik, por kemi raste kur duhet të ipen antibiotik. Jeni disponim dhe kontaktoni me infektolog si pas nevojës, apo si trajtoni ju këta pacient? Dhe nga ana tjetër sa pacientët ndoshta insistojnë që ju të ipni, do me thënë, infuzione me nevoj, pa nevoj, antibiotik e kështu me radhë. Keni apo ju vështirësi gjatë trajtimit të pacientëve në kushte shtëpiake? Është një fakt që vështirësit i kemi në faktin kur pacienti në dorë të vetë fillon trajtimin medikamentos. Zakonisht është i keqë përdorur në tej mase përdorimi antibiotikve. Në situatat me viroza, trajtimi me medikamente si që janë antibiotikët nuk preferohen, por vendohet në përdorim antibiotiku në rastet kur kemi një infekcion bakteror, do me thënë superinfekcion, që do tëtë është bë një bi infekcion bakteror si rezultat i infektimit me atë virus. Zakonisht, në qëfëse si që përmenda edhe më herët, nësë është faza e parë, faza e ledë, pacienti me imunitet të forcum, nuk ka nevoj të ndërhyet me antibiotik. Këtu është problematika se pacientët kur keqë përdorin ose trajtohen në mënyrë vetjake, do me thënë në mënyrë të vetë merë sikur një obligim që nuk i takon
ta vendoj në atë lloj mendoj përgjegjësie që e mbart në vetvete. Zakonisht kur vin pacienti, bëhet kontrolla e përgjithshme, domethënë pasqyra klinike kontrollohet nëpërmjet procedurave që ke për detyrë të bësh ato kontrollat rutine, jepet pasqyrë laboratorike, domethënë dhe shihen zakonisht ata parametra që më tepër mund t'i provokon vet virusi COVID-19. Në bazë të laboratorisë që është prezente, do më thënë shihen vlerat, ku janë ndryshimet apo ato dëmtime që mos ndoshta ka bërë virusi në organizëm, në bazë të asaj ordinohet terapia. Në qofë se kemi disa vlera alarmante që kërkojnë për hospitalizim, do më thënë që nuk është për trajtim shtëpiak, në ato raste, do më thënë, e kemi për obligim që të lidhet me repartin e smundjeve infektive, që aty vazhdohet më tepër në rastet dhe duhet infuzione apo trajtim për 24 orë që do të një trajtim në kohë për 7-10 ose varsisht situatës. Ku atje bëhen me rëntgenografi, do më thënë që atakon në shumicën e rasteve traktin respirator, qoftë fillimisht shkon nga zona T, që është syt hunda goja, që trakti i sipërm dhe vazhdon me komplikacione në traktin e poshtëm. Vetëm se kur ka arrit në traktin e poshtëm respirator, atëherë janë ato dilemat apo ajo shkala më e lartë e rrezikshmërisë që mos ta vije deri tek ndonjë bronhopneumonia apo komplikime të shkallave më të larta. Në këto raste ka shembull ti mund ka raste që ti e kryesh obligimin tënd profesional që e udhëzon pacientin në smundje infektive, por ka raste kur pacienti refuzon, nuk shkon. Çfarë bëni këtë? Kjo është raste. Kjo është problematika më e madhe, sepse nëse vin të komplikohet, atëherë do të them vetëm se mund të kishte qenë vonë. Shkaku se e kanë si princip pacientët të kërkojnë shpejt të kryjnë punë dhe mos shkojnë nëpër repartet, zakonisht në pandemi flas, sikur ishin në një farë forme të traumatizuar me gjendjen faktike, dhe në ato raste lidheshte me COVID qendrën që është këtu në Tetov, ku kishte aty personel mjekësor që për 24 orë, domethënë, trajtojnë pacient. Më e rënda është kur pacienti duhet ka fazë më të avancuar të smundjes, kur fillon saturacioni oksigjenit të bie dhe rastet e ndemë të rënda kur përpos oksigjenoterapisë dhe duhet edhe të intubohet apo të përfundoj me respirator. Kjo është faza më e rëndë që fatmirësisht nuk kemi pat raste për në respirator, mirë po për në oksigjenoterapi ka pat raste që mund themi në shumicën e rasteve që kemi pat nuk ka qenë përqindje e lartë, mirë po ka qenë ajo grup moshe e pacientëve mbi 55 vjeçar dhe që kanë qenë me sëmundje kronike apo sëmundje shoqëruese. Doktore, tani me reformat në sektorin e shëndetësisë e thënë, edhe pse domethënë reformat fliten po realizohen gjatë gjithkohës, por tani në kohën e pandemisë kemi ca protokolle, sidomos tani në parandalem apo jo, kur edhe mjeku familjar duhet të caktoj terminet mjek pacientëve me sëmundje kronike ose ata të cilët duhet të vaksinohen. Si do të funksionoj kjo? I keni ato protokolle, i keni marrë ato këshilla? Si do veproni dhe aq më tepër kur e dim se ndoshta një pjesë e madhe e qytetarëve do ngurojnë të vaksinohen. Dash zotit vinë vaksinat, apo edhe të kemi mundësi të vaksinohemi për të gjithë. Vetëm e vetmja mënyrë ose alternativë zgjedhjes së kësaj situate me që ballafaqohemi me pandeminë është vaksinimi. Dhe është një rrugë shumë shpresdhënëse vaksina. Shpresojmë që sa më shpejt të vi në Republikën e Maqedonisë që të mundet në masë më të madhe të vaksinohet populata. Jemi të njoftuar nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë. Është një aplikacion, një web faqe që është vaksinohu.mk apo vaksinacia.mk, po, që është një web faqe apo një aplikacion elektronik që zakonisht preferohet që pacientët të cilët të shprehin vullneti për vaksinim të aplikojnë në këtë web faqe duke i dhënë të dhënë, duke shënuar të dhënat e tyre personale dhe kuptohet emailin. Dhe në këtë mënyrë, në mënyrë elektronike do shkojnë në përmes mjekut tam me platformën Moj Termin apo Termini Im, që ne zakonisht punojmë me këtë program apo me këtë sistem, dhe në mënyrë automatike, pasi do bëhet aplikacioni nga ana e qytetarëve apo e pacientëve, do shkojnë të dhënat në sistemin Moj Termin.
që aty do të dalin të dhënat e krejt pacientëve të cilët janë për vaksinë dhe në mënyrë automatike nuk kemi ne për detyrë të caktojmë datën dhe kohën, se vetëm sa ato do jenë të caktuara, por detyra jonë është që pacientin ta informojmë në cilën datë dhe në cilën kohë, po ashtu edhe në cilin punkt brenda shtëpisë shëndetit do të jetë vendi ku do të vaksinohen. Por doktoresh, më falni, doktoresh, është edhe varianta tjetër se kemi, domethënë qytetarë të cilët nuk duan ose thënë më sakt, nuk mendojnë se duhet të vaksinohen. Nga ana tjetër, ju si mjek familjar, duke ja ditë pacientëve të juaj që nuk i keni pak rreth 3000 apo jo ashtu thatë, sa bisedoni me ta, sa u paraqiten edhe i këshilloni që ata janë me këto smundje kronike, të cilat, domethënë, sugjerojnë ose në bazë të së cilave mjeku amë i sugjeron se ky pacient ose pacienti në fjalë duhet të vaksinohet. Keni filluar ju t'i bëni ato me pacientët e juaj? Dhe a duhet ajo? Ma merr mendje, besoj se duhet. Mendoj se duhet. Nga vetë Ministria e Shëndetësisë kishim fazat të cilat fillimisht do niset me këtë procedurën e vaksinimit. Faza e parë që do të jetë, domethënë vetë u informuar edhe popullata që faza e parë do jetë stafi mjekësor, domethënë punëtorët shëndetësor që ndër të parët do vaksinohen me atë numër të vaksinave që është i disponueshëm në territorin e Republikës Maqedonisë së Veriut dhe grupacioni i dytë do jenë pacientët mbi 70 vjeç dhe pastaj do fillohet me fazat e dytë e tretë. Zakonisht ne vetëm se fatmirësisht unë jam më pëlqen fakti që kemi shumë pacientë të moshës mbi 70 vjet, kuptohet qoftë ato që kanë sëmundje kronike ose edhe që nuk kanë sëmundje kronike, po që janë në atë grup moshë, që do duhet ndër të parë të fillojnë me vaksinimin. Ka shpreh vullnetin e mirë për vaksinë, unë shoh telefonata që thirrin pacientët dhe që informojnë se kanë aplikuar në atë web faqe, do me thanë janë mirë të informuar dhe që presin informimin nga ana e mjekut se në qëfar kohë dhe në qëfar date. E shoh se nuk është një përqindje pak me e vogël që refuzojnë kështu në mënyrë drastike për vaksinin. Mirë po, një përqindje mire kënaqme është që kërkojmë. Doktoresh, edhe një çështje më intereson kur jemi te vaksinimi, edhe pse ndoshta epidemiologët apo infektologët janë më kompetentë, por megjithatë edhe ju jeni mjek dhe ju i dini apo jo rregullat, cilët pacientë nuk guxojnë të vaksinohen kundër virusit korona. Kam dëgjuar se ata që janë alergjik në medikamente të ndryshme, pa marrë parasysh se cili medikament bëhet ose cili ilaç. Edhe pse ky lloj vaksinës ende është në studime sipër, mbahen zakonisht grupacione që janë më specifike, siç e përmendët, ata që janë me alergji të llojeve të ndryshme, dhe grupacioni i grave shtatzana. Domethënë, kohëve të fundit në botë bëhen disa kështu analiza apo disa kërkime në këtë aspekt ku kanë shpreh vullnetin e mirë shumë gra shtatzane që të hyjnë në atë lloj të asaj analize për të pa mos eventualisht ka sinus efekt apo si efekte ansore vaksina kundër COVID-19. Edhe pse në basë atyre qarë kemi dëgju ose qarë kemi ledzu, nuk jepen raporte ose shkallë të lartë të përqindjes për të patë kundër indikacione absolute të këta pacient, për pëse që doja lejmë kohës dhe doja lejmë atyre mendoj ekspertëve medicinal të kësaj fushe për më tepër për dhënë konkluzat përfundimtare. Doktore, shtarë vëllaksojmë këtë intervist kësa i radhe këtu në ordinancën e juaj, e cilja ordinancë është në shtëpinë e shëndetit apo jo këtu në Tetov, me këshillat e juaja, qoftë në adres të qytetarëve, sidomos pacientëve, por nëse edhe keni ndonjë vërejtje ose ndonjë kërkes në adres të kompetenteve, mund të abëni këtë? Ose thënë më sakt, eventualisht, qëfar është ajo që ju flenë në zemër juve si mjeke familjare, e që gjatë gjithë kësaj kohe keni qenë këtu, dhe me thënë, në rendin e parë, dhe me thënë, bashkë me pacientët të cilët kanë qenë të prekur me virus, se dini vetë njerë vinë të kju, pas taj shkojnë.
Këshilla po sugjerimin do kishtë qenë që çdo pacient me çfarë do lloj simptome që mund të posedon, në mënyrën sa më herët të paraqiten në ordinancë, të mos simulojnë në simptomet që kanë, të tregojnë gjithçka në rreth asaj se si ndjehen dhe çfar simptoma shkan, të vinë të mos hezitojnë për testime, që simptomatologia mund të jetë shumë e përafërt me një grip sezonal, mirë po testi është ai që e verifikon se bëhet fjalë për COVID-19 apo për një gripos sezonale. Prandaj, sa më herët, sa më shpesh që të vinë për analiza rutine që duhet të bëjnë, aq më mirë është për ata. Se zakonisht pacientët në qoftë se janë pozitiv në virusin COVID-19, ata do me thënë kanë një trajtim në periudhë ma afat gjate, do me thënë një periudhë që balafaqohet pacienti me procedura mjekësore më të detajuara dhe që çdo kohë pas kohë dhe duhet të përsëriten parametrat qoftë laboratorik apo edhe këto kontrollat e përgjithshme. Sa pacientët juaj tani janë diagnostikuar me llojin e ri të virusit të korona? Zakonisht me këtë lloj të ri që ishte apo jo për hapa këtu edhe në Tetov. Në I keni ato informacione, megjithatë jeni po, këtu në Po, jemi të informuar sigurisht. Në vendet rurale gjithashtu i keni. Gjithashtu po kolegët e juaj me cilët bashkëpunoni. Momentalisht, do me thënë, këtu teste për COVID-19 kemi bërë mjaftueshëm, mund të themi afër 200 teste, që vetë ordinanca jonë ka bërë me vullnetin e pacientëve që kanë shprehë dëshirë dhe normalisht kur ne kemi patë arsyeshme se patjetër duhet të testohet. Mirë po, sa i takon lloj të ri, që kove të fundit është aktual, nuk kemi has në ndonjë rast që është specifik me këtë lloj, që ishte që njihet si lloj britanik i, domethënë, i këtij virusi. Të mendoj momentalisht nuk kemi has në atë se duhet normal të specifikohet se është në lloj, nuk është domethënë si pasër COVID-19. Mirë po, ekziston ky në lloj që më tepër përflitet se atakon grup moshën pak më të re, që edhe simptomatologia është e përafërt si COVID-19, mirë po karakteristike është një diare e shfaqur, apo edhe kohë pas kohe edhe me të vjellora. Shohëm disa pacient me pasqyrë klinike të përafërt që është dyshuese për këtë në lloj të këtij virusi, sepse kohëve të fundit nga java e kaluar edhe deri tash paraqiten pacient me ankesa të barkqitjeve dhe të vjellorave, që tash do duhet sigurisht që edhe ata normal me shoqërim të temperaturës, rallë disa edhe me ndonjë kolitje, që këta simptoma janë që neve na bëjnë që të dyshojmë mos ndoshta bëhet fjalë për ndonjë në lloj të virusit. Doktoresh, cili është komenti ju e rreth protokolleve dhe rreth angazhimeve të mjekut familjar tani në këtë kohë pandemiese? Ca kolegë të juaj disi thonë se jeni të stërë ngarkuar si mjek familjar? Nuk keni marrë ndihmën e nevojshme nga qeveria në aspekt të furnizimit me mjetet e duhura, nga ana tjetër ju jeni domethënë kontakt i parë me pacientët të cilët mund të jenë potencial, po mund të jenë edhe të prekur me virusin korona, për dallim nga spitalet adekuate, klinikat adekuate, ku më veç e kanë uniformën absolut ato stafat domethënë të dedikuar për virusin korona. Në këtë drejtim më intereson edhe mjekët familjar këtu në rajonin e Tetovës, si e komentojnë këtë? Keni vërejtja apo jo, se të më saktë jeni pajtuar se është gjendje jashtëzakonshme dhe se ndoshta jeni të stërngarkuar me punë, por ja që? Shqipen, në rrethanat kur është gjendje jashtëzakonshme, tash ka shumë, në këtë kuptim nuk jemi as pak të kënaqur me atë mënyrën se si ne jemi menaxhu deri tash, për të qenë të ngarkuar jemi të stërngarkuar, shkaku se rutina e profesionit të përditshëm, jashtë asaj në situatet e pandemisë, ne vazhdojmë të ndjekim dhe vazhdojmë që çdo ditë ne të ballafaqohemi, sepse pacientët kanë çdo muaj të shënojnë terapi kronike. Pastaj nuk ballafaqohemi vetëm me këtë problematik. Kemi problematika që e takon suaza së punës së mjekësisë familjare, që është jashtë asaj.
Plus, në rastet ku vetë mire përmendet, pajisjet e çdo ditshme, që mbajtja e maskave pa viziri, pa dorezat, në flasim në periudhën kur ishte vërtet një rritje enorme e rasteve dhe ishte shumë kritike. Pse edhe këto ditë kemi rritje? Edhe tash shifet koha së fundit. Në momentin që jemi duke realizuar këtë po, intervistë, kishim në rrëth 700. Ashtu, pra që... do me thonë vetë shihet tash kurba për sërit fillon të rritet me rastet aktive. Nuk më themi se jemi në një gjendje të kënaqshme situatës e përgjithshme. Mirë po, ne jemi mundu me fuqit tona të mundohemi të sistemojmë, qoftë me pacientët që janë me COVID, të i organizojmë në për ato, do me thonë, qoftë me trajtim nga ana jonë, dhe përmes telefonit çdo ditë ndjeket pacienti. Do me thonë, e kemi obligim që në sistemin terminim, çdo ditë, çdo pacient që është pozitiv, deri në periudhën e rikuperimit, do me thonë, kur shërohet plotësisht, ne duhet të kontaktojmë. Që mos eventualisht, brenda 48 orëshit ose 72 orëshit, që është periudha më kritike 7 ose 8 ditëshi derisa është nga simptomat e para. Do me thënë, prej kur është infektu, ajo është periuda kur mos ndoshta ka rritje dhe ka pat rastet çdo ditë ta kontaktojsh. Do me thënë, rastet ma enorme kur kemi pat 20, në termini im 20 pacient aktiv që janë. E tash 20 ti duhet të thirën çdo ditë të bisedohet me pacientin. Dy herë në ditë, do të thënë si vi. Pa plus radhët që dikush ka për nevoja ose për problematika të llojeve të ndryshme. Pastaj antarët e tjerë familjes. Të familjes që nëse ndoshta këndej do duhet të bëhen terminat, do të thënë vërtet gjendje shumë e tensionuar që momentalisht edhe kështu mbështetje institucionale, financiare, do me thënë, ka qenë në vetë përgjithsin tonë ose mbi kurizin tonë. Por, fatmirësisht, ja kemi dalë dyqysh diçka mirë. Jeni me antitrup, tha jo, nëse nuk është sekret, do vaksinojnë jo, si është... Shife, për momentalisht, shqyqyr zotit mirë, nuk kam qenë e balafaquar me diçka, me simptomatologi ose problematik që do detyrohesha pa tjetër që të bëj test ose analizat që më duhet pa tjetër t'i bëj, por jam pro vaksinimit. Sigurisht se vaksinimi është ajo rrugë, ajo është alternativ dhe kisha apelu që çdo individ të mos refuzoj në vaksin. Do me thëmë, vaksinimi është ajo që neve do na rikthej në normalitet dhe shpresojmë që me këtë mënyrë t'i japim fund pandemisë. Doktoresh, faleminderit që ndatë kohë, edhe për kundër angazhimeve që patët, na i hapë dyert, na pritën pak një qik pacientët jashtë, por kërkojnë djes, po ja që edhe ne duhet të bëjmë punën tona, po ju faleminderit. Knesja ishte edhe imja që shprehet vullnetin e mirë për t'arë dhe për t'u informu ose për t'u balafaqu me ato rrethana që ne çdo ditë përballemi këtu. Besoj se në të ardhmen do kemi diçka, do kemi disa ndryshime ose besoj se do marrim frymën lehtë, do të shpresoj. Po, faleminderit shumë edhe nga ana ju. Faleminderit.